Edhe pse sezon veror, shfaqjet e teatrit nuk kanë munguar në Pogradec. Gruaja e thyer, Simone de Beauvoir, ishte shfaqja e radhës që mblodhi shumë qytetarë. Nën regjinë e Endri Celes dhe interpretimin e Ariana Tolkës, shfaqja përcolli emocione të forta. Kjo shfaqje tingëllon shumë aktuale, duke I shtuar këtu dhe trajtimin që I kemi bërë ne, nuk e kemi trajtuar thjesht si një shfaqje pro-feminizmit, po si një shfaqje pro-njeriut. Është një shfaqje shumë humaniste, mendoj, sepse trajton vetmin e njeriut, shkëputjen e njeriut nga bota, lënjen më njanë, nga ana e shoqërisë. Vim tani në turneun e iniciuar nga Ministria e Kulturës në kuadër të përfshirjes të gjithë përfshirjes, po themi, të publikut dhe përqafimit të shfaqjes nëpërmjet publikut, jo vetëm shqiptar, por edhe të huaj, dhe do të vazhdojmë më pas në ndalesa e radhës është në qytetin e Sarandës. Shfaqja Gruaja e Thyer ka në qendër historinë e Muriel, një 43 vjeçare e cila pas 5 vite që jeton e vetme dhe mbyllur në apartamentin e saj, mezi pret të nesërmen për të takuar me ish-bashkëshortin edhe të birin e mitur që jeton me të atin. Ky ritakim sjell në vëmendje të gjithë kalvarin e vuajtjeve të Muriel, e cila zhytet në të shkuarën dhe në vend të zgjidhjeve gjen fajtor për gjithçka që I ka ndodhur në jetë.